Liderët e Gjermanisë, Francës dhe Italisë kanë dërguar kryeministrit të Kosovës një letër para takimit me presidentin e Serbisë në Bruksel. Olaf Scholz, Emmanuel Macron dhe Giorgia Meloni kërkojnë nga kryeministri i Kosovës zbatimin e marrëveshjeve që janë nënshkruar me Serbinë. Ndër të tjera në letrën e përbashkët të tyre, thuhet se ata mirëpritën deklaratat e liderit kosovar për gatishmërinë për të pranuar propozimin evropian në lidhje me marrëveshjen themelore. Presidenti francez Emmanuel Macron, kancelari gjerman Olaf Scholz dhe kryeministria italiane Giorgia Meloni u shprehan të bindur se marrëveshja është një rëndësie thelbësore për të mirën e përgjithshme të qytetarëve. Në këtë letër përmendet në mënyrë të qartë dhe krijimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe. Kërkohet që të formohet një i tillë, duke respektuar marrëveshjet e vitit 2013 dhe 2015. Liderët e tre vendeve të BE-s u ndalën dhe në vlerësime që ka dhënë Këshilli Evropian për marrëveshjen mes dy vendeve. Letra e krerëve të BE-s i është dorëzuar kryeministrit Albin Kurti një ditë para takimit në Bruksel. Në mesazhin e tyre ata theksojnë se besojnë në vendimet e kryeministrit Kurti për të marrë vendime konstruktive.